Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish, jemi në rubrikën opinion dhe do ndalemi në 61 bashkitë e vendit në fundin e tyre, edhe nga ana tjetër në rrugën e tyre drejt falimentit, por sa e mundur është kjo ligjërisht, do të bisedojmë dhe kam në një komunikim të drejt për drejt me Skype, drejtorin ekzekutiv të institutit për bashkik, zotin Agron Haxhimali. Zoti Haxhimali, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit juve që dedikoni hapësirë televizive për çështjet e pushtetit vendor. E nisim me një pyetje direkte. Sa bashki rrezikojnë falimentin, e nga ana tjetër sa e mundur është edhe kjo në aspektin ligjor? Shiko, dy gjëra të drejtë për drejta. Sipas informacioneve dhe raporteve që ne kemi botuar si institut të marra nga Ministria e Financave për vitin 2023, janë një grup bashkish, 3-4 bashki që janë me probleme financiare. Tu përfshihet Kavaja, Vora dhe disa bashki të tjera. Cilat janë dy të tjera, nëse mund na i zbuloni? Tha që janë 4 në total. Kemi Vorën, Kavajën dhe... Kavaja është Lezhë, është dhe një bashki e vogël që se mbaj mend, se s'po ju akursej. Por këto bashki janë në pozitat të tila si kundër një pjesë tjetë të bashkive, kanë probleme financiare në raport me bugjetin total që kanë si një sitë qeverisjes vendore. Nëse shkojmë për bërë një raport tjetër të ardhurave që kanë këto bashki në raport me borgjet që kanë mbartur të reja apo të vjetra, janë disa bashki kryesisht të vogla dhe të mesme që për arsye të fuqisë ullët të pagesave dhe të shlyrës të këtyre borgjeve i vënë të bashki në pozita të vështira. Por, asnjëra nga 61 bashki të Shqipëris nuk është në statusin e falimentit në thojza, si që përcakton ligji 68/2017 për financat e vetë qeverisjes vendore. Pra, për një opinion për mbyllës, vështirësi dhe problemet financiare kanë pothuar se të gjithë bashkitë e Shqipërisë, por nuk janë në pragun e mos pagesave apo të fuqisë të tyre paguese për borxhet ndaj të tretëve, edhe kjo lidhet me një argument pare të thjeshtë. Asnjëra nga këto bashki nuk ka 130% detyrime në raport me 100% të ardhurat, qa do thotë nuk janë në këtë lojë krize. Por, edhe ligjërisht, duhet të sqaroj për teleshikusit tuaj të nderuar dhe televizionit tuaj të nderuar. Nuk është mundur. Institucionet publike nuk falementojnë. Institucionet publike nuk janë biznese që mbyllen kur s'kan të ardhura apo mbyllen nga borë apo dëtyrimet. Konteksti institucionet publike është një gjë tjetër. Ligjvënësit kanë parashikuar masat të tjera kur një bashki nuk ka fuqi paguese, atëhere ligjvënësit ligji përcakton që në këto bashki mundet që qeveria të dërgojë përfaqësuesin e tij apo atë që quhet guvernatori i tij që të punojë në ato bashki për ta rimëkëmbur bashkinë nga pikpamja financiare. Para dy vitesh vetë Ministria e Financave nxorri një njoftim për bashkitë Vore dhe Kavaj për të dërguar përfaqësuesit e tyre, por u tërhoq nga kjo procedurë. Unë personalisht vetë si njohës dhe ekspert i qeverisjes vendore prej shumë vitesh kam qenë kundër kësaj situate, sepse nuk mendoj që një përfaqësues që mund të çojë qeveria në bashki është shumë herë më i aftë se njëri që ka zgjedhur vetë qytetarët pamashtisht nga problemet menaxheriale që mund të ketë. Pastaj çështja tjetër është që ne duhet ndërtojmë institucionet të besueshme, kryetarin, këshillin, administratën, në mënyrë që të ndërtojnë institucionin e qëndrueshëm, të vazhdueshëm dhe jo të krijojmë precedente të tillë që sa probleme një bashki qeveria çojë përfaqësuesin e vet. Pra, kanë probleme bashkitë financiare, kanë vështirësi financiare i pjesë bashkive, por nuk janë në çështjet e falimentimit. I referohem gjithmonë mbylljes së vitit 2023. Duhet shikojmë se çfarë kanë bërë për si e kanë situatën për vitin për 6 mujorin e parë të vitit 2024.
Mirë, sa i takon këtyre bashkive, 4 bashkive që ju theksuat e në veçanti të Vurës dhe Kavajës që prej disa vitesh, në fakt prej kohësh, komentohen si të tilla që janë në prag të falimentit. A ka masa konkrete në mënyrë që kjo gjë të shmanget?